Shukrit Xhelili, tashmë kryetari i bashkisë së Dibrës, ka lindur në këtë rreth dhe ka ushtruar aty aktivitetin e tij tregtar dhe politik. Xhelili është diplomuar në Fakultetin e Ekonomisë, ka nisur të punojë si mekanik në një oficinë në Peshkupi për të bërë më pas kryetari i degës furnizim shpërndarje. Në 1993-shin ai u bë specialist në Agjencinë Kombëtare të Privatizimit, Dibër, ku punoi deri në vitin 1996. Më pas ai është marrë me biznes duke u tërhequr nga jeta politike, ndërsa në vitin 2013 arriti të kualifikohej si drejtori sigurimeve shoqërore në Dibër. Në zgjedhjet lokale të 2015-s ai fitoi garën për kryetar bashkie të Peshkopis përball kandidatit të djast Ilir Krosi, që ishte në detyrë për 11 vitesh. Ne kemi projekte konkrete për të rritur ekonominë.